Kryeministri britanik Boris Johnson pësoi një goditje tjetër politike kur vllai i tij njoftoi dorëheqjen si ministër dhe antar i parlamentit. Qeveria e re e Italisë, një koalicion mes partive rivale, bën betimin. NATO-ja thotë se një ushtar amerikan dhe një rumun humbën jetën në luftime në Kabul. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditari. Unë jam Kejta Kostreci. OSBE Odiri nxori raportin përfundimtar të vëzhgimit mbi zgjedhjet e 30 qershorit në Shqipëri. Do t'ju njohim sot me përfundimet dhe reagimet ndaj këtij raporti. Do të kemi një intervistë me ish-ministrin e jashtëm dhe antarin e kryesisë së Partisë Socialiste Ditmir Bushati, i cili flet për nevojën e një kordoni sanitar apo filtrave të rrept për të parandaluar kandidimin e personave me të kaluar të dyshimt. Në Shkodër u përkujtua dita e shenjtërimit të Nën Terezës përmes një procesioni në rrugët qendrore të qytetit. Dhe në Boston, këtu në Shtetet e Bashkuara, u zhvillua dje një ceremoni lutjesh për kryepeshkopin ikon të Bostonit, i cili u nda nga jeta të dielën në moshën 74 vjeçare. Kryeministri britanik Boris Johnson pësoi një goditje tjetër politike sot kur vllai i tij njoftoi dorëheqjen e tij si ministër dhe antar i parlamentit. Joe Johnson tha në Twitter se dorëheqjet e tij kishin të bënin me konfliktin mes lidhjeve familjare dhe shërbimin ndaj Britanisë. Është një tension i papërballueshëm dhe ka ardhur koha për të tjerët që të marrin rolet e mia si deputet dhe ministër, tha ai. Boris Johnson pësoi një tjetër disfat të mërkurën kur Dhoma e Komuneve votoi në favor të një mase që detyronte qeverinë të kërkonte nga BE-ja që të shtyjë Brexitin për 3 muaj të tjerë, nëse zoti Johnson nuk arrin marrëveshje për daljen deri në afatin e 31 tetorit. Kjo ishte humbja e tretë madhore e zotit Johnson lidhur me Brexitin brenda 2 ditësh. Ndërkohë, kryeministri britanik u takua sot në Londër me nënpresidentin amerikan Mike Pence. Gjatë një vizite në Dublin të martën me kryeministrin irlandez Leo Varadkar, zoti Pence tha se Shtetet e Bashkuara mbështesin vendimin e Britanisë për t'u larguar nga BE-ja dhe u bëri thirrje vendeve të tjera anëtare të negociojnë në mirëbesim me Britaninë. Qeveria e re e Italisë, një koalicion mes partive rivale, bëri sot betimin. Kryeministri Giuseppe Conte dhe kabineti i tij premtuan në ceremoninë e drejtuar nga presidenti italian në pallatin presidencial Quirinale se do të mbrojnë interesat e Italisë. Qeveria e mëparshme e koalicionit e drejtuar po nga zoti Conte u rrëzua muajin e kaluar pasi partneri i tij Lega e Krahut të Djathtë udhëhequr nga Matteo Salvini u tërhoq. 10 ministra të kabinetit aktual janë të lëvizjes populiste Pesyjet, partia më e madhe parlamentare. Demokratët e qendrës së majt kanë 9 ministra dhe një parti më e vogël e Krahut të Majt ka 1. Ministri i Brendshëm i cili merret me politikën e emigracionit nuk ka përkatësi partijake. Jetësia e këtij koalicioni ish rivalësh mund të varet nga vendosmëria e tij për të shmangur zgjedhje të parakohshme që mund të sjellin në pushtet zotin Salvini, i cili ka një platformë anti-emigracion. Lega triumfoi në zgjedhjet e Parlamentit Evropian të majit. NATO-ja tha sot se një ushtar amerikan dhe një rumun humbën jetën në luftime sot në Kabul të Afganistanit, duke çuar numrin e ushtarëve amerikan të vrarë në 16 në këtë vit. Misioni NATO-s nuk ka dhënë detaje të tjera. Njoftimi erdhi disa orë pasi talibanët morën përgjegjësinë për një sulm vetvrasës me makinë bomb sot në kryeqytetin e Afganistanit, që shkaktoi vdekjen e të paktën 10 personave. Zëdhënësi i Ministrisë së Brendshme Nasrat Rahimi tha se të vdekurit ishin civil dhe se nga sulmi në Kabul u plagosën 42 persona të tjerë. Shpërthimi ndodhi në një zonë diplomatike të fortifikuar ku ndodhet ambasada amerikane si dhe objekte kryesore të qeverisë afgane. Një zëdhënës i talibanëve tha se sulmi kishte në shënjestër të huajt. I fuqizuar me 185 km/h, uragani Dorian goditi bregdetin juglindor të Shteteve të Bashkuara me erë të zhurmshme dhe shira të fortë sot, duke lënë pa energji elektrike më shumë se 200.000 shtëpi dhe biznese, ndërsa shkonte drejt veriut në drejtim të Karolinës së Veriut. Pas që shkaktoi vdekjen e 20 personave dhe shkatrim të jashtëzakonshëm në Bahamas,
Dorian vazhdoi drejt brigjeve lindore të Shteteve të Bashkuara, duke kaluar pranë Floridës të mërkurën, por në një distancë relativisht të sigurt. Prandej stuhia e kategorisë 3 preku shkarazit Georgian dhe goditi Bregdetin e Karolinës së Jugut me efekte më serioze. Rreth 3 milion vetë në Florida, Georgia dhe Karolinën e Jugut dhe të Veriut u paralajmëruan të evakuohen, ndërsa stuhia afrohej dhe me mundësinë për të kërcënuar jetë njerëzish. Të paktën 2 vdekje u njoftuan në pjesën kontinentale të Shteteve të Bashkuara, në Florida dhe Karolinën e Veriut. Në Tiranë, opozita dhe qeveria e lexuan raportin e OSBE Odirit mbi zgjedhjet vendore në mënyra krejt të ndryshme. Reagimet e palëve janë aq të kundërta sa ende nuk lënë shpresa për mirëkuptim. Korrespondenti ynë Iliana Golli njofton nga Tirana. Raporti i përfundimtar i misionit vëzhgues të zgjedhjeve vendore të OSBE Odirit solli reagime të ndryshme mes forcave politike në Tiranë. Sipas kryetarit të Partisë Demokratike të Opozitës Lulzim Basha, raporti provoi se votimet e 30 qershorit ishin antikushtetuese, të paligjshme dhe të pandershme, një farsë moniste e përfaqësimit politik dhe shkatrimit të demokracisë. OSBE Odiri, tha ai, ka rrëzuar të gjithë shtetin e Edi Ramës. Raporti tregon se 30 qershori ishte procesi më problematik dhe më i pandershëm i 2 dekadave të fundit. Për herë të parë në historinë e pluralizmit politik, kemi një raport i cili nuk flet thjesht për rregulla të shkelura dhe parregullsi teknike, po për krimet mirëfillta dhe veprime të qëllimshme antiligjore të gjithë strukturës elektorale në vend dhe për një shkatrim të qëllimshëm të së drejtës së popullit për të zgjedhur. Sipas opozitës, raporti i Odirit konfirmon se nuk ka ligj në Shqipëri derisa nga kushtetuta deri tek rregulloret e KQZ-s u shkelin të gjitha. Ndaj sipas opozitës, raporti konfirmoi se votimet e 30 qershorit ishin antikushtetuese dhe u mbajtën në shkelje të dekreteve të presidentit. Raporti i OSBE Odirit është një skaner objektiv, por dhe i tmerrshëm për sa i përket situatës në cilën gjendet sot Shqipëria. Dhe ky raport jo vetëm që tregon haptas gjendjen e mrekullueshme në cilën gjendet vendi, por tregon haptas shkatrimin e të gjithë sistemit politik, shoqëror dhe ligjor të Shqipërisë. Qeveria tha nga ana e saj se raporti i OSBE Odirit konfirmoi zgjedhjet vendore të 30 qershorit si legjitime. Kryeministri Rama shënoi në rrjetet sociale se zgjedhjet e radhës nuk janë larg për kohën që duhet për adresimin e rekomandimeve në funksion të reformës zgjedhore. Ai kërkoi një reformë zgjedhore me frym dialogu dhe bashkëpunimi me opozitën. OSBE Odiri nxori dje raportin përfundimtar të vëzhgimit mbi zgjedhjet e 30 qershorit në Shqipëri. Në një klim ngërçi dhe polarizimi politik, votuesit nuk e patën mundësinë të zgjidhin mes disa opsioneve politike, theksohet në raportin e organizatës së mirënjohur OSBE Odirit, që vëzhgoi zgjedhjet në Shqipëri në 30 qershor me 250 vëzhgues ndërkombëtar. Për Zërin e Amerikës, Iliana Golli, Tiranë. Në Shqipëri, ish-ministri i jashtëm dhe antari kryesisë së Partisë Socialiste Ditmir Bushati flet për nevojën e një kordoni sanitar apo filtrave të rrept për të parandaluar kandidimin e personave me të kaluar të dyshimt. Në një intervistë për Zërin e Amerikës, ai shprehet se integriteti i jetës publike duhet mbrojtur me çdo kusht dhe refuzimin për ta parë një gjë të tillë do të mund të quajë pa ankurim një katastrofë shtetërore. Me zotin Bushati bisedoi korrespondenti ynë në Tiranë, Armand Mera. Zoti Bushati, së pari ju falenderoj për këtë intervistë. Javën e shkuar në mbledhjen e kryesisë së Partisë Socialiste ju patët një debat dhe me kryeministrin Rama lidhur me zhvillimet në Shkodër dhe veçanërisht për rastin e zotit Valdrin Pjetri, kandidat i Partisë Socialiste i cili u zgjodh në krye të bashkisë, por më pas u detyrua të tërhiqej pasi u zbulua se kishte fshehur një pjesë të së kaluarës së tij. Partia Socialiste ka folur në fakt për një çështje individuale, ndërkohë që ju në deklaratat tuaja pas mbledhjes së kryesisë u shprehet se keni mbritur në pikën e derdhjes dhe se ky fenomen duhet trajtuar në mënyrë rrënjësore. Për çfarë kishit të fjalën pasi ju shprehet edhe për një reformë politike e cila është e nevojshme për të trajtuar këtë situatë? Është e rëndësishme fillimisht që të ndajmë përgjegjësinë ligjore, e cila në çdo rast është individuale për çdo person që ka shkelur ligjin dhe
çdo person përballet me drejtsinë, me përgjegjësinë politike që ne kemi si politikanë dhe si forcë politike. Besoj se ne jo vetëm duhet njohim përgjegjësinë politike në raste të tilla, por edhe ta ushtrojmë atë. Përgjegjësia politike në këtë rast mund të ushtrohet përmes një reforme politike që do të sillte në qendër të vendimarrjeve tona antarin e Partisë Socialiste. Nga eksperienca ime politike dhe në drejtim të qarkut Shkodër, kam kuptuar që disa vendimarrje është me rëndësi që t'ju besojmë komuniteteve, është me rëndësi që t'ju besojmë bazës partisë, në mënyrë që të sigurojmë që kemi zgjedhur personat e duhur dhe në mënyrë që gara që duhet zhvillohet brenda radhëve të Partisë Socialiste në këtë rast, të sjellë jo vetëm ofertën më të mirë politike, programatike, shoqëruar me një vizion përkatës, por t'i krijojë mundësi në radhë parë antarësisë Partisë Socialiste dhe më pas komuniteteve lokale për të ushtruar një mbikëqyrje më të madhe në lidhje me integritetin e çdo kandidati që synon që të ketë një karrierë politike. Zoti Bushati, po në të njëjtat deklarata, pas mbledhjes së kryesisë, ju folët për persona me të kaluar të dyshim të cilët janë përjashtuar nga Partia Socialiste dhe për këtë ju keni marrë përshëndetje nga Shtetet e Bashkuara, të cilat duhet kujtojmë që kanë shpallur edhe persona non grata. Megjithatë, ju theksuat se disa prej këtyre personave janë rikthyer në tryezat e vendimarrjes së Partisë Socialiste. Si ka mundësi që pas kaq vitesh debate mbi çështjen e dekriminalizimit nuk kemi asnjë prej këtyre personave të ndëshkuar nga drejtësia? Ne kemi përgjegjësinë e madhe në radhë parë para qytetarëve të zakonshëm këtij vendi për të vendosur një kordon sanitar dhe për ta luftuar në mënyrë agresive këtë fenomen, sepse tek e fundit kemi miratuar një rezolut në Kuvendin e Shqipërisë, kemi miratuar ligj të posaçëm në Kuvendin e Shqipërisë, pikërisht për të frenuar një fenomen tillë. Por tek e fundit ne jemi politikanë dhe është shumë e rëndësishme që të nxjerrim mësime konkrete dhe të shpalosim një vullnet politik të qartë për të distancuar një herë mirë nga ky fenomen. Nga ana tjetër, fakti që ju sapo përmendët nxjerr ndrit një të vërtet hidhur që në vitet e shkuara askush nuk është trajtuar nga drejtësia në lidhje me këtë fenomen dhe për sa kohë ne flasim gjithë ditën për reformën drejtësi, është e rëndësishme që reforma drejtësi të zhvillohet paralelisht me një luftë pa kompromis kundër jo thjesht personave me të shkuar të dyshimt, por edhe çdo lloj influence që mund vi nga këto persona në vendimarrjen dhe në jetën publike. Integriteti i jetës publike duhet mbrojtur me çdo kusht dhe refuzimi për ta parë një gjë të tillë nuk është asesi katastrofë partijake, por nuk do të nguroj ta quaj katastrofë shtetërore. Megjithatë, duhet kujtojmë që ju keni qenë drejtues politik i Partisë Socialiste në Shkodër dhe në fjalimin e mitingut të përmbyllës ju thatë se me zotin Pjetri hapet një kapitull i ri për Shkodrën. Atëherë, pse duhet të besojmë që ato shqetësime që ju po ngrini tani janë mbi baza parimore dhe nuk po shfrytëzohen nga ju? Pasi Partia Socialiste, ose më mirë kryetari i Partisë Socialiste ju hoqi juve më pas drejtimin politik të Shkodrës duke zëvendësuar pikërisht me zotin Pjetri, apo dhe faktin që kryeministri Rama në fillim të këtij viti ju largoi edhe nga posti i ministrit të jashtëm? Debatet për sa i përket procesit të dekriminalizimit dhe influencës në politikë të njerëzve me të shkuar të dyshimt apo personave të cilët janë shpallur non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, unë kam preferuar për t'i zhvilluar brenda kryesisë që në vitin 2016, sepse e kam thënë edhe herë tjera, fillimisht problematika të shtrohet brenda një familje politike dhe më pas kam ndier nevojën që për çështje të tilla është e rëndësishme që të kemi një debat politik më të sinqert në mënyrë kapilare brenda të gjitha strukturave të Partisë Socialiste, por pse jo, edhe një debat ndërpartijak dhe një debat shoqëror për të pasur tek e fundit një pakt kundër influencës së personave të tillë në jetën publike. Natyrisht nuk kam përjashtuar për asnjë çast as veten nga përgjegjësi të tilla, edhe kur kam thënë që ne nuk
kemi pse mos të guxojmë të kërkojmë edhe ndjes për vendimarrjet gabuara, dhe kur kam deklaruar që askush prej socialistëve dhe progresistëve shqiptarë nuk ka pse të ndjehet i likështuar për vendimarrjet gabuara nga ana jonë, por pikërisht eksperienca e Shkodrës më shtyn të mendoj që ne duhet fillojmë të veprojmë seriozisht me një mentalitet të ri perëndimor, 30 vjet pas shëmbjes regjimit komunist, duke krijuar garë të vërtet brenda nesh, duke krijuar rregulla loje që duhet të respektohen brenda nesh, një sistem merite dhe vlere, modele, dhe duke i dhënë mundësinë kësaj jo vetëm bazës të partisë, por edhe komuniteteve, për ta thënë fjalën e tyre, qoftë për kandidatët për deputet, qoftë për kandidatët për këshillet bashkiake, qoftë për kandidatët për kryetar bashkie, për kryetar partie apo kryetar organizatash po e po, në një fazë të hershme të këtij procesi. Besoj fuqimisht që gara shëndetshme brenda familjeve politike do të stimulojë gjithashtu edhe garën në ekonomi. Kanë qarkulluar në media hipoteza edhe për një largim të mundshëm tuaj nga Partia Socialiste dhe një përfshirje apo angazhim në lëvizjen e vetvendosja. Si është e vërteta? Kjo është një tollovi traditore krijuar kryesisht nga teknologët politik dhe distributorët e lajmeve të rrema. Nuk kam asnjë arsye, jo më ambicie për të lëvizur nga Partia Socialiste, cilën e konsideroj familjen më të madhe politike në vend. Jam mbështetur në mënyrë të pakushzuar në të gjitha funksionet e mia, qoftë si ministër i jashtëm, por edhe në funksionet politike, nga kolegët, nga antarësia e Partisë Socialiste, dhe sot më shumë se kurrë mendoj që ne kemi nevojë për të hedhur një tjetër hap drejt demokratizimit më teshëm të Partisë Socialiste, për dëshmuar që jemi në gjendje për të vetë korrigjuar dhe për t'i folur jo thjesht aspirantëve te kutia e votimit, por mbi të gjitha atyre që me drejt mund ta kenë humbur shpresën nga gabimet që ne kemi bërë gjatë 6 viteve në qeverisje. Zoti Bushatja, mund të flasim për një ngushtim të hapësirave demokratike në Partinë Socialiste? Është e rëndësishme që ne të krijojmë mekanizma dhe rregulla loje më të qartë, jo vetëm brenda Partisë Socialiste, por brenda familjeve tona politike. Sot për sot operojmë në një kontekst edhe më specifik. Barra mbi ne është edhe më e rëndë për shkak të përgjegjësive në pushtet qendror, në pushtetin vendor, thuajse në të gjitha hallkat e vendimarrjes. Kësaj na duhet që të jemi më durueshëm rreth parë me njëri tjetrin, na duhet më shumë imagjinat për të prekur horizontit, po nga ana tjetër na duket edhe kapacitet për më shumë kompromise, qoftë brenda familjes tonë politike, por edhe me opozitën politike dhe atë parlamentare, sepse vendi ndodhet përballë sfidave të reja. Dhe pikërisht duke patur parasysh këto sfida, do të kujtoja këtu atë të më të afërmen, vendimin e Këshillit Evropian për hapjen ose jo të bisedimeve për antarësim, po dhe sfidën tjetër, atë që lidhet me drejtimin nga ana e Shqipërisë të OSBE-s. Në këtë situatë të rënduar politike, të një krize që zgjat për disa muajsh, rrezikon të kthehet ajo në një pengesë serioze pikërisht për këto dy objektiva të afërt të Shqipërisë? Mendoj se kriza politike dhe situata ku ndodhet skena politike në Shqipëri ka ndikimet e saj, qoftë për sa i përket vendimarrjes për në Bashkimin Evropian, po kështu dhe drejtimit ton të OSBE-s. Prandaj janë dy momente që nuk do të nguroja t'i quaja historike, të cilat nuk duhen humbur, dhe mbase mund të jenë edhe dy momente të cilat mund të grupojnë rreth e përqark aktorët politik, por jo vetëm, edhe ato shoqëror, për t'i kthyer të dy këto momente në histori suksesi. Zoti Bushati, ju falenderit. Falenderit juve. Intervista me zotin Bushati u realizua një ditë më parë. I pyetur nga Zëri i Amerikës për deklarimet e bëra më pas nga sekretari i përgjithshëm socialist Auland Balla,
sipas të cilit kandidatura e zotit Pjetri në Shkodër ishte propozuar nga ish-ministri i jashtëm, zoti Bushati deklaroi se Shkodra e di kush e kandidoi Valdrim Pjetrin. Asambleja e Partisë Socialiste propozoi 3 kandidatë të tjerë, u shpreh ai. Në Shkodër u përkujtua dita e shenjtërimit të Nën Terezës përmes një procesioni në rrugët qendrore të qytetit, ndërsa në mjediset e arqipeshkvis, poeti Visar Zhiti, i cili ka përkthyer në gjuhën shqipe lutjet e Nën Terezës, foli për figurën e shenjtores shqiptare. Korespondenti i Zërit Amerikës përgatiti kronikën. Banorë të shumë të Shkodrës u bashkuan në një procesion në nderim të bamisës së njohur shqiptare Nën Terezës në përkujtim të shenjtërimit të saj. Me lutje dhe portretin e Nën Terezës, ata përshkuan rrugët e qytetit deri në qendër të tij, aty ku edhe gjendet shtatorja e shenjtores shqiptare. Pamullitari i Shkodrës Don Vlash Palaj, duke kujtuar veprën e Nën Terezës në ndihmë të më të varfërve, tha se edhe Shkodra ka nevojë për shembullin e veprës së saj. Edhe jena këtu për më shpreh një kyt konsiderat, më shpreh edhe një kyt lutje e mi u besu ndërmjetësisë së saj edhe këtu në zemër të qytetit Shkodrës, sepse edhe ky qytet ka shumë varfëni, ka shumë të vegjël, ka shumë të menjanuhum, shumë të cilët nuk linin, sepse jeta aty ne përfunon para se me dalë në dritë. Ka shumë prej atyre të cilët braktisin e ka shumë prej atyre të cilët vërtet janë të përjashtuar. Këto ishin të privilegjuar të zemrës së saj. Duke përcjell fjalët e shenjtores Nën Tereza, pamullitari i Shkodrës u bëri thirrje besimtarëve që të ndjekin mesazhin e shembullit të saj, duke qenë bijë të dashurisë. Ishte shumë e ashpët me ato të cilët kanë pushtet. E thotë haptas se në botë ka varfëni, njerëzit vujnë për shkak të kriminalitetit, të atyre të cilët jetojnë me pushtu dhe atyre të cilët jetojnë për pushtet. Në botë ka varfëni, sepse dikush e ndërron pushtet. Në botë ka varfëni, sepse dikush don me pushtu tjetrin. Prandaj të nxitun nga shembulli i saj, nga mesazhi i jetës së saj dhe na të mundona me kënd radhitun, siç i quhet ajo ato të cilët u bashkangjiten në misionin e jetës së saj, bijtë e dashurisë së Zotit. Pjesë e veprimtarive në përkujtim të shenjtërimit të Nën Terezës ishte edhe takimi i zhvilluar në mjedisit e arqipeshkvisë së Shkodrës me poetin Visar Zhiti, i cili është edhe përkthyesi në gjuhën shqipe i lutjeve të Nën Terezës. Isha në spaqi dënuar 10 vjet heqërie për poezitë e mia. Kujtoj një pasdite, ishim kthyer nga puna prej skllavi në menjer, mes nesh kishte ria ardhur një burgosur tjetër, ishte ridënuar Gjon Zeneli nga Vlora. Çka ndodhi ndonjë gjë jashtë, pyetën një dy të burgosur të vjetër, që e njihnin që më parë dhe kishin besim tek ai, e dinin kush ishte. Dëgjova para se të më arrestonin në televizionin italian fshehurasi se çmimi Nobel për paqe ju dha një murgeshe shqiptare. Vërtet? Po, e dëgjova vetë. Dhe na i thoshte edhe në italisht lajmi. Të burgosurit për rreth humanitën. Por nuk po guxonin ta besonin, si ka mundësi, mos duan të sfidojnë regjimin kështu, e kanë shpikur këtë gjë. Pra jashtë telave me gjemba ishte viti 1980, brenda telave me gjemba duke sikur nuk hynte koha, veçse dhuna dhe ateizmi vrastar, antikoha. Shkodra është qyteti ku Nën Tereza hapi të parën shtëpi të motrave të saj dhe ku strehohen disa dhjetra fëmijë dhe persona të braktisur apo të pashpresë për jetën. Për Zërin e Amerikës nga Shkodra, Pullum Sulo. Në Boston u zhvillua të mërkurën mbrëma një ceremoni lutjesh për kryepeshkopin Nikon të Bostonit, i cili u nda nga jeta të dielën në moshën 74 vjeçare. Në kishën e Shën Gjergjit në Boston dje u organizua një ceremoni e veçantë për nder të hirësisë së tij, ku morën pjesë shqiptarë amerikan nga Bostoni, New Yorku dhe qytete të tjera. Të pranishmit bën homazhe përpara trupit të ndjerit.
Kryepeshkopi i Bostonit, Anglisë së Re dhe kryediocezës shqiptare, Nikolas Liolin, i njohur mes besimtarëve me emrin Nikon, respektoi si një klerik i thjesht, mjaft i ditur dhe me vizion të gjerë për aftësitë udhëheqëse në hierarkinë kiçtare. Ai gëzonte respekt të veçantë, sidomos mes shqiptarëve të Amerikës. Hirësia e tij Nikon i përkiste familjes Liolin dhe ishte shqiptaro-amerikani me shkallën më të lartë hierarkike në kishën ortodokse. Vëllai i tij më i madh, Artur Liolin, është famultari i katedrales së Shën Gjergjit në Boston. Në tetor 2003, sinodi i shenjtë e zgjodhi Nikonin peshkop të Bostonit. 2 vjet më pas, ai mori titullin peshkop i Bostonit, Anglisë së Re dhe kryediocezës shqiptare. Në vitin 2012, peshkopi Nikon u ngrit në rangun e kryepeshkopit. Përfaqësues të komunitetit shqiptaro-amerikan u shprehën se ndarja e tij nga jeta është një humbje e madhe për shqiptarët e Amerikës. Sonte në katedralen ortodokse të Trinisë së Shenjtë në Boston do të zhvillohet një ceremoni tjetër homazhesh që nderon kryepeshkopin Nikon si hierark të kishës. Me gjithë tensionet e vazhdueshme mes Shteteve të Bashkuara dhe Iranit, presidenti amerikan Donald Trump thotë se është e mundshme një zgjidhje e negociuar me Teheranin. Ai u tha gazetarëve se Irani dëshiron të bisedojë dhe të arrijë një marrëveshje. Komentet vijnë një ditë pasi presidenti iranian Hasan Rouhani tha se vendi i tij nuk do të negociojë kurrë me Shtetet e Bashkuara, por se mund të merrte në konsiderat bisedime shumë palçe nëse Washingtoni heq të gjitha sanksionet ndaj Iranit. Siç njofton korrespondenti e Zërit Amerikës Zlatica Hok, Shtetet e Bashkuara shpallën dje masa të reja kundër Iranit. Shtetet e Bashkuara njoftuan sanksione të reja ndaj një rrjeti kompanish, anijesh dhe individësh, të cilët thotë se janë të përfshirë në shitjen e karburantit për financimin e aktiviteteve terroriste të Gardës Revolucionare Iraniane. Administrata Trump e ka klasifikuar organizatë terroriste këtë njësi ushtarake iraniane. Today, the United States government is intensifying our maximum. Sot qeveria e Shteteve të Bashkuara po intensifikon presionin maksimal ndaj Republikës Islamike të Iranit. Pikë së pari, njoftojmë se do të jepet një shpërblim prej $15 milion për çdo person që na ndihmon në ndërprerjen e operacioneve financiare të Gardës Revolucionare dhe të forcave Quds. Tensionet mes Shtetet e Bashkuara dhe Iranit u shtuan vitin e kaluar pasi presidenti Trump braktisi marrëveshjen 6 palçe bërthamore me Iranin dhe rivendosi sanksione të ashpra ekonomike me qëllim bllokimin e eksportit karburantit iranian. Presidenti Trump thotë se sanksionet po funksionojnë dhe se mund të detyrojnë Iranin të rikthehet në tryezën e bisedimeve. Po shkatrojnë financiarisht, inflacioni i tyre ka arritur nivele që njerëzit nuk i kanë parë ndonjëherë. Është një situatë shumë e dhimbshme që mund ta zgjidhim shumë shpejt. Mundemi ta zgjidhim për 24 orë. Disa analistë thonë se administrata Trump mund t'i ketë bërë llogarit gabim. I think that President Trump has had a misapprehension about Iran for many years. Mendoj se presidenti Trump e ka perceptuar gabim Iranin prej vitesh. Është tërhequr shumë nga analogjia mes Iranit dhe Koresë së Veriut. Ndërkohë që për Kim Jong-unin ishte një fitore në vetvete takimi me presidentin Trump, për iranianët një takim me presidentin Trump do të kishte vetëm kosto dhe rreziqe. Pra e vetmja mënyrë për të siguruar takimin që ai dëshiron do të ishte duke parashtruar në tryezë diçka reale që do të balanconte kostot dhe rreziqet për iranianët. Zoti Blanki tha Zërit Amerikës se presioni i shtuar ndaj Iranit që njoftoi të mërkurën Departamenti i Shtetit mund të çojë në konfrontime të mëtejshme në rajon dhe jo në negociata me Iranin. Zoti Blank thotë se propozimi francez për t'i ofruar Iranit një hua që do të inkurajonte ekonominë e vendit në shkëmbim të zbatimit të marrëveshjes bërthamore mund të ulte tensionet. Por ai thotë se administratës Trump qartësisht nuk intereson kjo gjë. Ishin këto materialet e përgatitura për ditarin e sotëm. Ditarin mund ta ndiqni drejt për drejt në faqen tonë të internetit zëriamerikës.com, si dhe në Facebook. Natën e mirë dhe mirupafshim.